adhurues folklorit, shiqus, dëgjues të nderuar, patëm dëshirë t'ju përshëndesim edhe gojarisht se neve na keni po ju shpesh veç me instrumente në dorë, besa na shtatë na këngë në herë, po më shumë veç t'u lutë diçka. E shfrytëzojmë rastin përmes kanalit tonë edhe t'ju përshëndesim. Kemi pas feedback, kemi pas komentare të mira, edhe kemi pas besa, edhe disa kritika, gjithashtu edhe kritikat nuk janë të këqija, janë të mira, por na në ato tonën sot mujmë nuk shtu ju me kërkon na me shokën Bahtiar Bytyqin, Ekrem Gërdelej, të bohëmi ka njëherë gjithashtu edhe lujmë dishka mas pari për qeftonin, po tani njëherë nga ka ardhë dhe idea pse jo edhe me postu dishka me na po dhe tjertë. Na gjithmonë jemi inspiru prej sidomos folklorit të viteve 90-ta, ma shumë. Na bojmë edhe bashkëpunime, bojmë pse jo, nëse është dikush i interesuar për shembull për ndaj valle, për ndaj far koncerti, ndaj far neje, besa dhe ndaj far incizimi, pse jo, i punojmë na me shumë ëndje, sidomos folklorin, se kësi këngë tjera, rapa, sa kemi mësy fort, se nuk na bon edhe vesh, o burë në atë lapush. Vesh, hekin e kim pak ma malor, po apet. U adaptu edhe ky me lapush, se i pëlqen folklori lapush këtina. Po. Gjithashtu, ju falenderojmë shumë juve për që na keni nai gjithmonë pranë me komentet e juja, me shqiqimet e juja për krahje. Kjo është një koment i mirë, mas mirë është një koment i mirë për shembull, edhe na jep neve edhe më shumë kurajo me punu, pse jo edhe më shumë, se nave që përdorim këtë fjallën, ja, tradita, po tradita faktikisht duhet murujt, e tradita ruhet për mes folklorit. E kjo është trashëgimi kulturore, qysh trashëgimia në çfarë forme është, nëse ajo përcjellet brez mas brezi, se për shembull folklorin, nëse asnjë që tash e lën shkrap, nuk e prej kush më qiftelin, ai për një minutë ka më zhduk. Pa marë parasysh të shka janë për shembull në për postime e tjera, po kjo do të me vazhdu edhe ma të tje, edhe ju këshalut edhe këngëtarve që janë pak ma me emër, letë pojnë disa këngë të reja, jove që ato mi morë, merë le, që ato vjetra që janë kënë, edhe është një kohë që pi kushtojnë ma shumë rëndësi për shembull financavë, se mullë me bo një album për shembull një këngë të re, do të kohë të merë kohë, e kështu për dhe sot a bo një këngë, për shembull shko në kry një darsëm, merë dishka. Po, ani edhe, se edhe, do të edhe me jetu njëri, po, banë e një këngë të re, na e kemi përvu me disa këngë të reja, po na nuk jem të njoftu, na jem qështu, i bojmë që veti ma shumë, për atë arsye nuk këna mujt edhe me dëpërtu shumë me këngë të reja. Po, tash na po flasim njëherë për veti, se shikuzve ata e vlerësojnë vetë, patjarë. Qështu, hekin e kem specialist, marakli, dhejt e pika funit. Me shpëtimin jemi bashkëpunuar qysh prej viteve 90 të kënina, kë dikon 97-ën duket ka ardhë këtu në Gjermani, kurse one... Në fund 98-ës. Saksisht, ka funi 98-ës e shtarë në Gjermani, e unë e dikon në 2005-ën, kam ardhën këtu, edhe prap jemi taku me shpëtimin, edhe kemi vazhdu, kemi fillu prap atë një rrugë, që shme dhonë, si ma pashme që shë kemi pas. E kem edhe, në mëni Gjermani, se kem shoqaten, edhe për mes ashtu tani kemi pas edhe hapsir, falim dhejt edhe pejtyne,
Megjithëse na për shembull e kemi dhënë kontributin ton, po apet po tham nëse njerëz nuk punojnë, ajo as shoqata, as folklori, as kultura, as kurgjon nuk zhvillohet edhe nuk hec përpara. Kështu që s'pi morëm shumë kohë. I kemi bona sa të disa gjëzime, nështë ta besa dhe bojmë edhe na jo, edhe do t'i postojmë kësmet radh pas radhe, jo kejt me njëherë, edhe mos ngoroni me komentet e juja, edhe po mirë i shkom, më konë për shembull diçka soma pozitive, se kur tonsh diçka pozitiv, tash ju e vlerësoni, po negativet, edhe mos mi shkru, s'ko dertë. Ani ditën e mirë e bofshi e dëgjim të këndshëm.